Deklarata e papritur Aleksandar Vuçiç, Kosova nuk është njohur. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiç shprehur i kënaqur me marrëveshjen në nënshkruar në Washington, në praninë edhe të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, por nuk ka mbetur pa provokuar lidhur me statusin ndërkombëtar të Kosovës. Vuçiç u shpreh për mediat serbe se kjo marrëveshje nuk është tripalshe, sepse sipas tij, pala e tretë duke u referuar Kosovës nuk është subjekti së drejtës ndërkombëtare. Kjo gjë që është mirë për ne. Kjo është një marrëveshje mes nesh dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka thënë Vuçiç për mediat.